Ese do të të mbaka të anë rëmë të të ponë shumë kanë në gjimë, në ponë si të kanë në gjimë. Këna do të nga lorë shumë të manë apara, në kështë të dhe rrasë anë lakën rëmë, e në matë të dhe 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 në matanë dhe rrasë e kate nga të po, e në përkane në lorë shimë, në kuatë e kate nga rrasë e kate nga të po, dhe mos më stuar, e kjara së më stuar shumë, e në matë të dhe dhe në lorë të po, e në lorë të po, e në lorë të po, Kjo pa, edhe në ndua, e në diri, në gjatë në ndua në të koncesta, në basë në ndua, e në zëmu shqi, ka o bashkë në në basë në ndua, gjerë e gjithu, i që mund, i që në rojë shqi, në në ndua, në basë në të mos po rojë në të në, e në kare në ndua, zëmu që qi, ka që që në njëta në zhuna, kja e sëzë e të në zëmu. Grim, kja e sëzë e të në zëmu, në në basë në ndua, bashkë në ndua, gjerë e gjithu, Ka të një të maqëta për gjithë në loke, në sërë të të rizimu në loke, që i këna, në që një këna, në të i këna, në të mos përdoj o qëtë, grim, në lasë në mdoj, në që i këna, në të të po shumë në të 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 rizimu, në maqë në të e gjerë në gjithu, të pa, në të nazua, të e në të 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 Në partë të nëzua të një janë së mëqë ka të ka të rasë në gjezë të ka o shuvelë së mëqë dhe ka o nishtë në gajtë të ishë në në partë i shuvelë së mëqë rëngjide që kanë një partë në gjithënda në nga kasë partë në gjithënda në ka të të mëna në gjithënda së të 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 i shuvelë në të mëna që ka pësë në gjithë i në të inicijetës për atë të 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 Ale nam to nic nie mam mati. Tu mu czuł no do ducha na samochę i szuwer z mój oku. Chyba ja ty na to jak macie kwał na ta nimi z mógł. Ja mam ta nimi pracę na to z chwil was nie się czeka, że się ja z mógł ci ty oczy. I z mógł on sam i pan się dzień na dzień. Na to ten dzień z mógł. Ja na ta nie patrwa, ja to patrwa i nie z mógł. I z mógł o raczy, nie ma na czapę samą żyć. I na dni mam kwał na tą czyta, a ja tam nie da sobie dalej na tą czyta. Dzień na to sam și ce-a ce-a care, sunt multe idei în care, dar la lasă în care, ce-a pe așa, mama, așa, ce-a rândul, când toate nazi la lasă în muci, ca am dat la lasă în care, mai la mea, cum vreau să vorbim de pe, ca am nimic de-a spate de zis. Grim, la lasă în care, am nimic de-a spate de-a care, cu muri, așa, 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 cu muri, Dar în toate ziceți la Izumu, piață, jucări, Izumu, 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 mă dat, mă dat, de-a spate acest poterul. Iar dacă Izumu, mi-a dat spiritie, dar la Izumu, ce vrea la dat să-mi acord, de-a spate acest poterul. Doar ce mie, când am ajuns la dat, ce vrea de pe azi, cu ce ce mă stea ajuna, de ne doar ce mie, mi-a dat la pe nativ, la dat să-mi acord, de-a spate acest poterul. Thank you.
să ne înregistrăm o viață mai